me një mesazh ndërgjegjësimi për ju, për ne, për të gjithë popullatën. Të jemi të kujdesshëm për shëndetin tonë dhe të afërmë ndaj COVID-19. Të respektojmë distancimin fizik, jo më pak se 1.5 metër, aty ku nuk është e mundur të përdoret maska mjekësore. Të evitojmë grumbullimet masive, ceremoni gëzimi, ceremoni vdekjeje, ceremoni fetare, të evitojmë kontaktet, dhënjet e duarve, përqafimet, të respektojmë higjienën respiratore, të kollitemi apo të testim në këndin e brylit, dhe të gjitha masat duhet të kombinohen me higjienën e duarve. Është shumë e rëndësishme që në luftën kundër COVID jemi të gjithë bashkë. Kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik në 24 orët e fundit, si dhe gjurmimi aktiv i rasteve në teren. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar COVID-19. 31 raste kanë rezultuar pozitive me COVID. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja, duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë. Shpërndarja e rasteve të konfirmuara ka proceduar si vijon: 8 raste në Tiranë, 6 në Puk, 5 në Shkodër, 5 në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht në Durrës dhe Kruj Elbasan dhe një rast në Lushnjë. Lajmi i mirë është që në 24 orët e fundit kemi më shumë të shëruar se sa të prekur me COVID-19. Kemi 33 të shëruar në listën totale të shëruarve. Por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, personelit shëndetësor në spitalin infektiv, kemi një humbje jete. Një person 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor. I shtruar në spitalin infektiv prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacientë. 7 prej tyre janë në terapi intensive. Në vendin ton, aktualisht aktiv me COVID-19 janë 326 persona, kryesisht në Shkodër, Kruj, Tiranë, ku dhe kemi transmetim komunitar.